Mendoj se për një qeveri si Shqipëria kemi bërë investime në mbrojtje dhe do të vijojnë me këto investime. Dhe kemi zbuluar që në dekadën e fundit dhe kishim një rritje ngadalë ekonomike me shpejtësinë aktuale. Kryesisht kemi kërcënimet hibride. Për këtë arsye, mbrojtja tek ne në vendin tonë bëhet shumë natyrale. Dua të mizoj faktin që edhe nëse në Bashkimin Evropian bie dakord se si të shpenzoj sipas dakordsive dhe të rrisë ndërlidhje me negociatat, pritshmëritë janë. Kjo na lejon ne që të vijojmë bisedimet e pranimit, bëjmë reforma si konektiviteti i qëndrueshëm, agenda e gjelbër. Pra, janë gjitha këto pika si energjia, mjedisi dhe konektiviteti, ndërlidhja. Janë pritshmëri të qarta nga të gjitha vendet në rajon për të pasur mekanizma për të bërë më të zhvilluar dhe më të qëndrueshëm. Sa nëse flasim për këmbjen industriale, një vit më parë ndryshuam komplet kuadrin ligjor, incentivat fiskale dhe synimi është rrisim hapësirët tona. Vitin e kaluar kemi ndërmarrë 3 joint venture me qëllimin për ndërtuar kompani për prodhimin e pajisjeve, do fillojmë vitin tjetër, kemi objektivin të prodhojmë fishek të kalibrit mesëm dhe të vogël, gjithashtu jemi negociata për të vijuar investimet. Pra, siç e dini, Ministri i Maqedonisë së Veriut përmendi rëndësinë e investimeve. Industria ka nevojë për të pasur aftësinë për të fituar lojën. Hungaria, për shembull, ka aftësi të jashtëzakonshme, Shqipëria gjithashtu, Maqedonia e Veriut gjithashtu. Pra, si të thicin këto investime? Pra, arritëm në përfundimin gjatë negociatave, duke diskutuar kapitujt, disa me vendet e Bashkimit Evropian, disa me Shtetet e Bashkuara, dhe me lindjen e mesme, që është momenti që në qeverinë tonë të kemi aftësitë për të qenë pjesë e lojës. Jo vetëm elementë që kanë të bëjnë me incentivat, por edhe mënyrat e joint venture. Hence, our call, and I'm grateful to both Atanas and a couple of other Falenderoj gjithashtu Atanasin dhe të tjerët që janë në Forumin. Ne përpiqemi të shtyjmë më tej për të qenë jo vetëm të përfshirë si vend apo si rajon, por për të qenë më tepër një potencial për të përfituar dhe një ekip me vendet e Bashkimit Evropian. Kjo është edhe ajo që ka bërë edhe Bashkimi Evropian në të kaluar me programet e ndryshme IPA apo tjera. Sidomos nëse kombinojmë këto elementë
dhe nëse mbyllim kapitujt, kushtet e vendosura, ne si Shqipëri jo vetëm që angazhojmë për politikat e sigurisë dhe politikat e jashtme, por gjithashtu synojmë të rrisim aftësitë tona. Si njëkohësisht si vendtar i NATO-s, por gjithashtu edhe në bashkëpunimin me Bashkimin Evropian. Pra gjithmonë në shumë vende po përfshihen dhe të adresojmë të mjaft mirë besoj. Dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme, mendoj se sfida më e madhe është të dizajnojmë metët e duhura për ta mbështetur këtë industri, por për të gjetur ekspertizën e duhur, financimi, disa element të kërkimit dhe të ekselencës, pra jo vetëm të sigurojmë nevojat e përditshme për forcat tona, si makinat e armatosura, fishek, por duhet përgatitemi edhe për teknologjinë e së ardhmes. Në fund ditës, kjo është një lojë tepër e vështirë, por duhet bashkëpunimi. Kur flasim për infrastrukturën, tjerë këtu folën për 6, 10, për 6, 8. Më kujtohet që në vitet e kaluara, dedikimi e qenë koordinuar, fully committed, both in Washington DC during the summit and then in subsequent meetings, by saying that essentially, okay, this corridor is not simply a trade corridor, it's also a security corridor, military deployment corridor, and in essence, what is important to understand, beyond these big concepts about sustainable connectivity, is that for the time being, the countries of the region don't have a fully harmonized transport network. Kanë qenë shumë të harmonizuara ndër vite, në mënyrën se si ne bëjmë tregti, si transportojmë mallat, logjistika, kalimi i kufive, autostradat, energjia, të gjitha këto and it certainly hinders our not simply our connectivity, but it certainly hinders also our productivity and competitiveness. And the way Albania approached this topic, fully aware that every nation has its own priorities, fully understandable that Bulgaria needs an interconnection with Romania and maybe up to Moldova coming from Greece, or the recent government in North Macedonia has a feeling that it needs to put more effort on its connection with Serbia. Governments change, priorities change. But what I feel is very important is that we also be a bit more pragmatic when it comes to what the EU can do and what NATO can do. What are NATO's needs, what are EU needs. Not every corridor is a military mobility corridor. Otherwise, we are mixing up allies and non-allies, which is something certainly to be avoided, especially if we are among NATO countries here. A mobility corridor from a military perspective is something that requires a lot of efforts from the host nations. So this is not, for the first time maybe, it's not only about getting EU money. As a matter of fact, Albania is already preempting the situation. We are already spending more than 400 million euros in the entrance of Corridor 8, in the new dedicated facility in Porto Romano, the road interconnection, the rail interconnection, so that we show that we have a skin in the game and we're serious about this. And it's not only about positioning Albania to a certain extent regionally, but it's also about, as I said, gaining more competitiveness and more productivity in the way we do logistics, in the way we do business.
certainly an element of national resilience and regional resilience. Also in terms of being pragmatic about what we can achieve in terms of regional connectivity, I think it's in our interest to show that in this region there can be a burden sharing and also some very tangible success between NATO and EU. There are a lot of discussions on how NATO and EU cooperate, how they coordinate, but when you think of tangible examples of this cooperation, they're fairly limited beyond the political considerations. In our approach, jointly investing with national budgets, EU budgets, and why not also NATO financial support into the connectivity and military mobility corridors, it really provides a win-win situation whereby NATO and EU can also have tangible projects whereby they can be engaged from the perspective of connectivity, from the perspective of host nation support and military mobility on the other side. I think we have made some progress in terms of building consensus around these matters. Now it's the time whereby each nation's commitments, Bulgaria is doing it certainly its part, must be then met by a full alignment that we're still hoping can come from North Macedonia at some point, and maybe then get back to NATO and have this fully be supported at military level, financial level, and of course political level. Thank you. Pra do të bashkëpunojmë nivele politike, në nivele ushtarake dhe në çdo këndvështrim, në çdo aspekt tjetër.